the Guardian Angel Cemetery in Rochester, një pjesë e varrezave Mount Elliot, e zgjedhur nga familjet shqiptare qysh nga viti 2003, një vend i bukur në Rochester, me 80 hektar tokë të arlisur pa prekur, me mauzoleum elegante dhe skulptura madhështore. Coming soon, exclusive Albanian section. Ju mund të bëni planifikimet paraprake, si dhe të kryeni shërbimet të menjëhershme. The Guardian Angel Cemetery. Welcome.